Ju përshëndes të nderuar shikues nga studio e lajmeve në Blu Televizion. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur kryetarët e bashkive të vendit në një prej lokaleve përgjatë aksit rrugor Kuç Qeparon në jug të vendit. Takimi zhvillohet në kuadër të diskutimeve për reformën territoriale dhe ndryshimet që mund të prekin organizimin e pushtetit vendor në Shqipëri. Kryeministri i vendit Edi Rama ka mbërritur pak minuta më parë në një prej lokaleve në aksin Kuç Qeparo, aty ku do të zhvillojë një takim me kryetarët e bashkive të të gjithë vendit për diskutimin mbi reformën territoriale. Rama ka mbërritur rreth orës 12, ndërkohë që është pritur nga Ervin Demo, por edhe Arbër Mazniku. Ajo çka kemi parë deri më tani bëhet me dije se kanë marrë pjesë disa prej kryetarëve të bashkive si ajo e Vlorës, e Himarës, kryetarët e bashkisë së Korçës dhe kryetarët e bashkive të qyteteve të tjera. Ndërkohë që pritet që takimi të zgjasi për disa orë, ku pas këtij takimi do të kemi dhe detaje të tjera lidhur me atë çka është diskutuar brenda ambienteve të këtij lokali. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur kryetarët e bashkive të vendit në një takim të zhvilluar në një prej lokaleve përgjatë aksit rrugor Kuç Qeparon në jug të vendit. Takimi zhvillohet në kuadër të diskutimeve për reformën territoriale dhe ndryshimet që mund të prekin organizimin e pushtetit vendor në Shqipëri. Kryetarët e bashkive kanë mbërritur më herët, ndërsa kryeministri Rama ka mbërritur rreth orës 12. Në momentin e mbërritjes ai është pritur nga ministrat Arbjan Mazniku dhe Blendi Demo, të cilët janë angazhuar në procesin e diskutimeve për qeverisjen vendore dhe reformën territoriale. Pritet që në fokus të jenë propozimet për riorganizimin territorial të vendit, mënyra e funksionimit të njësive vendore dhe mundësia e ndryshimit të hartës së bashkive. Mësohet se në këtë takim marrin pjesë dhe drejtuesit e bashkive që mund të preken drejtpërdrejt nga reforma territoriale. Pikërisht për këto bashki, diskutimi pritet të jetë veçanërisht i rëndësishëm pasi çdo ndryshim në hartën territoriale mund të sjellë riorganizim të njësive administrative dhe mënyrës së ofrimit të shërbimeve për qytetarët. Kjo është një nga mbledhjet ku pritet të diskutohen në nivel politik dhe institucional hapat e mëtejshëm të reformës, ndërsa ende nuk ka detaje të plota mbi propozimet konkrete që do të shqyrtohen. Takimi zhvillohet në një prej zonave turistike të jugut dhe pritet të zgjasë disa orë. Vitet e fundit, Vlora është kthyer në një destinacion të preferuar edhe për turistët nga vende të largëta, përfshirë këtu Brazilin dhe Argjentinën. Ata thonë se kanë gjetur në qytetin bregdetar klimën, plazhet, natyrën, ushqimin dhe mikpritjen që kanë kërkuar, duke zgjedhur madje të zgjasin qëndrimin e tyre. Vlora vitet e fundit është kthyer në destinacionin e pushimeve për shumë turistë të huaj, të cilët vijnë nga vendet e largëta. Pak vite më parë do të ishte një çudi, por sot në qytetin bregdetar gjen duke pushuar krahas italianëve dhe lindorëve edhe turistë nga Amerika Latine, si Brazili dhe Argjentina. Të huajt kanë lexuar për Shqipërinë dhe specifikisht Vlorën, siç tregojnë edhe vetë në rrjetet sociale, duke parë vlerësimet pozitive që ka vendi ynë, kanë vendosur të vijnë këtu. Në fjalën e tyre pohojnë se në qytet kanë gjetur klimën e mirë, plazhin dhe natyrën e mrekullueshme, por dhe ushqimin dhe njerëzit fantastikë. Shumë kanë ardhur për të qëndruar disa ditë, por i kanë zgjatur pushimet. Ata shprehen tepër të lumtur që e kanë zbuluar këtë destinacion dhe e premtojnë se do të rikthehen sërisht. Madje kanë nisur ta sugjerojnë edhe tek miqtë e tyre në vendet e origjinës. Unë vij nga Italia, nga Milano. Është hera e tretë që vijmë në Vlorë. Është një qytet shumë i bukur, deti është shumë i mirë, qyteti është vërtet shumë i bukur. Ne kemi ardhur për pushime këtu. Në Vlorë do të qëndrojmë rreth 2 muaj. Ndihemi shumë me fat për këtë gjë. Unë vij nga Polonia dhe jam për herë të parë në Shqipëri. Më pëlqen shumë qyteti, kështu siç është, i vogël, i ngrohtë dhe duket shumë autentik. Zgjodha Vlorën dhe Shqipërinë këtë herë pasi lexova në rrjetet sociale që ky vend kishte vlerësime shumë pozitive dhe njerëzit që shpjegonin se sa bukur ishte këtu. Ushqimi i mirë, njerëz miqësor dhe pas kësaj vendosa të vij. Kur erdha këtu, sigurisht që i kam gjetur të gjitha. Po kaloj pushime shumë të bukura këtu. Në vendin tuaj më shumë më pëlqeu natyra. Isha fillimisht në Valbonë dhe më pas do të shkoj në Karaburun dhe Sazan. Do ta sugjeroja këtë vend tek miqtë e mi, sapo u shkrova duke thënë se është shumë bukur dhe duhet të vijnë këtu. Mendoj se në të ardhmen do të kthehem sërisht këtu. And you are from? Argentina also. Argentina also. Which city? Unë vij nga Argentina, jam për herën e parë në Vlorë, për herën e parë në Shqipëri. Kemi zgjedhur Vlorën për shkak të kësaj pamje magjike dhe sigurisht të njerëzve. Më pëlqen shumë. Është vetëm dita ime e dytë, por deri tani është shumë mirë. Po mendojmë të qëndrojmë për 2 muaj në Vlorë, të punojmë këtu. Sigurisht që këtë destinacion do ta sugjeroj te miqtë e mi, duke u thënë se duhet të vinë këtu. Deri tani është vendi më i mirë për pushime. Do të shohim deri në fund. The climate is really amazing and yeah. Argentina. Vij nga Argentina, nga kryeqyteti i vendit, Buenos Aires. Jam për herë e parë në Shqipëri dhe në Vlorë. Qyteti duket shumë mirë, ka një pamje me të vërtet magjike. Njerëzit këtu janë shumë të sjellshëm dhe për këtë jam vërtet i lumtur. Po shikojmë përpara për të patur më shumë eksperienca këtu. Vendi më i mirë për pushime në Shqipëri ne do të themi Vlora. Shëtitoria duket e mrekullueshme dhe ne do të ecim drejt detit, duke shijuar gjithçka. Bëjmë diçka dhe më pas të kthehemi në punë. Do ta sugjeroj me patjetër këtë vend tek miqtë e mi. Madje një prej tyre po vjen tashmë dhe gjithë do të kënaqemi. Hajdeni në Shqipëri pasi do ta shijoni vërtet. Klima këtu është shumë e mirë, kështu që hajdeni. Mua është hera e parë që vij në Shqipëri pasi jetoj dhe punoj në Himar. Është hera ime e dytë. Për mua nuk është hera e parë që vij në Shqipëri pasi jetoj dhe punoj në Himar. Është hera ime e dytë. Ndërsa për mua është hera e parë. Kemi 10 ditë këtu dhe kjo është e mrekullueshme që takohemi në Shqipëri. Unë në Brazil jetoj në Belo Horizonte, ndërsa e dua me të vërtet Vlorën. Këtu është nxehtë. Nxehtë, por shumë bukur gjithashtu. Unë erdha të qëndroja 10 ditë, por do të rri edhe një muaj tjetër. Më shumë na pëlqen deti, vajzat, ushqimi, mjedisi, por edhe atmosfera që është këtu. Do ta sugjeroj me shumë mundësi Vlorën. Hajdeni në Shqipëri në Vlorë. Shkoni edhe në Himar, Dhërmi, Sarandë. Vetëm hajdeni në Shqipëri. The beach? The girls? I'm joking. The beach, the food, the whole, the environment, the vibe. Oh yeah, of course. Come to Albania, come to Vlorë, Albania. Go to Himara, Dhërmi, what's the other one? Sandra? Sandala? Saranda. Saranda. Just come. Përgjatë këtij sezoni në Vlorë mund të gjesh edhe turistë që vinë nga Amerika apo Australia, të cilët krahas bukurisë natyrore që ofron qyteti, e zgjedhin edhe si një destinacion për të kaluar pushime me pak kosto. Shumë turist po vinë, por pak shpenzojnë, ndërkohë që sipas të dhënave të Bankës Shqiptare, shpenzimi mesatar për turistët mbetet rreth 430 euro. Sipas ekspertëve të turizmit, duhet të ndalojmë së numëruari vetëm turistët dhe të fokusohemi tek cilësia e shërbimit. Shumë turist po vinë, por pak po shpenzojnë. Deri në fund të qershorit vendin e kanë vizituar mbi 5.5 milion turistë të huaj, ndërkohë që sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, shpenzimi mesatar për turist mbetet rreth 430 euro. Sipas ekspertëve të turizmit, ka një tendencë të qëndrueshme. Ka patur një rritje të intensitetit gjatë tremujorit të dytë, por muajt e fundit kanë dhënë sinjale jo shumë të favorshme. Ndërsa sipas tyre duhet të hiqet dorë nga numrat dhe duhet fokusuar te cilësia e shërbimit. Sipas ekspertëve, problemi kryesor në Shqipëri nuk është çmimi, por cilësia e shërbimit, një problematik që vazhdon prej vitesh. Aktualisht Shqipëria po frekuentohet kryesisht nga të rinj që e vizitojnë vendin për herë të parë. Ekspertët sugjerojnë se nuk është më koha për të numëruar turistët, por duhet fokusuar te cilësia e shërbimit. Nëse trendi i turistëve me shpenzim të ulët vijon, ndikimi real i turizmit në ekonomi mund të mbetet më i kufizuar nga sa tregojnë shifrat e hyrjeve. Bashkimi Evropian kufizon importet nga Brazili, sipas kreut të AKU-s në Vlorë, Endri Hyseni. Ky ndryshim ka detyruar Autoritetin Kombëtar të Ushqimit të kërkojë marrjen e masave për ndalimin e produkteve të mishit, të gjethit dhe shpendëve që vijnë nga stabilimente, të cilat nuk janë miratuar nga Bashkimi Evropian. Nuk do të ketë më import të produkteve të mishit, të gjethit dhe shpendëve nga Brazili, nga të gjitha stabilimentet që nuk janë të miratuara nga Bashkimi Evropian. Vendimi i është përcjell tashmë të gjitha institucioneve rajonale të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, pas vendimit të Drejtorisë së Përgjithshme. Drejtori i AKU-s në Vlorë, Endri Hyseni, ka konfirmuar se ndalimi do të zbatohet për produktet e mishit, të gjethit dhe shpendëve që vijnë nga stabilimentet në Brazil, të cilat nuk janë miratuar nga BE-ja. Urdhri nuk ka afate aktualisht, pritet normalisht një urdhër i dytë, por për momentin, duke qenë se jemi në këtë fazë, është urdhri i ministrit e ka të përcaktuar qartë që Autoriteti Kombëtar i Ushqimit do të marrë gjitha masat e nevojshme për të informuar operatorët edhe gjithë konsumatorët që mos të kenë më import nga stabilimente jo të miratuara nga Bashkimi Evropian. Pikërisht urdhri e ngarkon edhe Autoritetin Kombëtar të Ushqimit për të informuar të gjithë operatorët e biznesit, të cilët bëjnë import nga shteti i Brazilit për gjitha kushtet edhe kriteret, të cilat hapësirat edhe mundësitë që lejon ky urdhër për të garantuar tregtimin e këtyre produkteve nga Republika Federale e Brazilit. Vendimi është në fuqi për një afat të papërcaktuar, ndërkohë, sipas Hysenit, kontrollet do të shtohen edhe në pikat kufitare, ndërsa të gjitha subjektet importuese janë porositur të jenë rigoroz në zbatimin e këtij vendimi. Atëherë, për sa i përket importit të produkteve të mishit nga Republika Federale e Brazilit, ka dalë një urdhër i ministrit i cili e ka saktësuar pjesën e importit të mishit nga Brazili, i urdhër i cili konsiston në ndalimin e importit të mishit të mishit të gjedhit dhe të shpendëve të importuar nga Republika Federale e Brazilit, përveç atyre produkteve të cilat vijnë me origjinë nga stabilimente të miratuara nga Bashkimi Evropian. Atëherë, stabilimentet të cilat nuk janë të miratuara nga Bashkimi Evropian, në mënyrë kategorike, stabilimentet të cilat nuk janë të miratuara nga Bashkimi Evropian nuk do të lejohen të hyjnë në Republikën e Shqipërisë. Importi i mishit nga Brazili nuk do të lejohet më nga stabilimentet që nuk janë miratuar nga Bashkimi Evropian. Vendimi tashmë ka hyrë në fuqi dhe kontrollet do të vijojnë për të garantuar zbatimin e tij. Filiali i Postës Shqiptare në Vlorë ka regjistruar rritje të fluksit të qytetarëve gjatë korrikut dhe ditëve të para të gushtit, veçanërisht për pagesat e pensioneve. Sipas drejtores Tahiraj, bonusi i akorduar në korrik dhe ardhja e emigrantëve kanë ndikuar në rritjen e kërkesave. Filiali i Postës Shqiptare në Vlorë operon në tri bashki, Vlorë, Himarë dhe Selenicë, duke mbuluar rreth 26 zyra postare. Në këto zyra ofrohen rreth 71 shërbime të ndryshme, ku përveç ndarjes së pensioneve, qytetarët marrin dhe shërbime të tjera postare dhe financiare. Gjatë një interviste për Blu Televizion, drejtorja e Postës Shqiptare në Vlorë, Dorina Tahiraj, është ndalur te pagesat e pensioneve, duke theksuar rritjen e ndjeshme të fluksit gjatë muajit korrik, por dhe në ditët e para të gushtit. Bonusi i akorduar në muajin korrik, si dhe ardhja e bashkatdhetarëve që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit, ka ndikuar në rritjen e numrit të qytetarëve që paraqiten në zyrat postare. Në shumë raste pensionet tërhiqen për një periudhë që varion nga 6 deri në 12 muaj, duke shtuar kështu ndjeshëm fluksin. Dhe kryesisht ajo që ka dhe më impaktin më të madh te pjesa e qytetarëve janë pagesat e pensioneve. Gjatë muajit korrik, fluksi ka qenë, fluksi punës ka qenë i shtuar për shkak të pagesave të edhe të pjesës së bonusit të pensionit të akorduar nga ana e qeverisë shqiptare. Gjatë muajit korrik janë shpërndarë 25.000 pagesa pensionesh mesatarisht, me të njëjtin fluks po përballemi edhe gjatë muajit gusht, kjo për shkak të kthimit të bashkatdhetarëve tanë nga jashtë vendit, por edhe për shkak të fluksit të shtuar të turistëve. Në rastin e bashkatdhetarëve nga jashtë vendit, ata paraqiten për të tërhequr masat e pensioneve që shkojnë mesatarisht nga 6 deri në 12 muaj që janë të patërhequra. Dhe në raste të caktuara që të cilat për hir të së vërtetës jemi munduar t'i zgjidhim në kohën më të shkurtër, na kanë krijuar një lloj fluksi në sportele, kryesisht të përqendruara në 2 apo 3 zyra në qytetin e Vlorës, konkretisht në zyrën postare Vlora 1 pranë tregut të Orizit. Në këtë zyrë postare shpërndahen mesatarisht 4600 deri në 5000 pensione brenda një muaj. Aty operojmë me 3 sportele të dedikuara pagesash dhe një sportel vetëm për pjesën e shërbimeve, konkretisht me 7 punonjës. Mesatarisht në një ditë pune aty përpunohen 230 deri në 250 pagesa pensionesh, kryesisht e përqendruar në javën e parë të muajit, për shkak të nevojave që kategoria e pensionistëve kanë. Dhe pikërisht për t'ju ardhur në ndihmë kësaj kategorie, ne kemi mundësuar që zyrat postare gjatë javës së parë të muajit të hapen përpara orarit zyrtar që është ora 8, hapen në orën 7 e gjysmë dhe njëkohësisht i kemi asistuar zyrat postare me mundësitë që kemi pasur me staf të dedikuar nga ana e administratës së filialit. Preferuar Në lidhje me fshatin, pagesat për zyrat postare në zonat rurale fillojnë pas datës së 10 dhe përgjithsisht nuk ka pasur ndonjë problematikë të theksuar në lidhje me pjesën e fshatrave, me momente sporadike, kur edhe për shkak të fluksit të madh të turistëve dhe për shkak të trafikut, pagesat mund mos kenë shkuar në orarin e përcaktuar, por maksimumi kanë shkuar me gjysmë ore vonesë. Kështu gjatë periudhës së sezonit turistik, filiali i Postës Shqiptare Vlorë përballet me një rritje të ndjeshme të fluksit dhe të shërbimeve të ofruara. Krahas shërbimeve të tjera, pagesat e pensioneve vijojnë të zënë një vend kryesor në aktivitetin e zyrave postare. Një person rreth 53 vjeç është plagosur rëndë pasi është hedhur nga një shkëmb në zonën e Radhimës pranë Orikumit. Ai ka rënë me pjesën e kraharorit në det dhe sipas mjekëve, ka dëmtime në mushkëri nga përplasja. Një shtetas është dëmtuar teksa po hidhej nga një shkëmb në zonën e Orikumit në det. Për shkak të dëmtimeve të marra, ai është transportuar me urgjencë drejt Spitalit Rajonal të qytetit të Vlorës, ku fillimisht ka marrë ndihmën mjekësore në qendrën shëndetësore të Orikumit, ndërsa më pas me autoambulancë është drejtuar drejt Spitalit Rajonal të qytetit të Vlorës dhe fillimisht drejt repartit të kirurgjisë. Në ambientet e spitalit kanë mbërritur më pas edhe shërbimet e policisë, të cilat kanë nisur verifikimet dhe hetimet për të zbardhur rrethanat e plota të ngjarjes. Paraprakisht, dyshohet se shtetasi në fjalë është dëmtuar gjatë momentit të hedhjes në det nga shkëmbi, ndërsa ende nuk janë të qarta të gjitha rrethanat që kanë çuar në këtë incident. Grupi hetimor i policisë, i ngritur për këtë ngjarje, po vijon punën për mbledhjen e provave dhe marrjen e dëshmive personave që mund të kenë qenë të pranishëm në momentin e ngjarjes. Në kuadër të hetimeve pritet të përcaktohet dhe mënyra e saktë se si ka ndodhur incidenti dhe dhe nëse bëhet fjalë vetëm për një aksident. Autoritetet policore po punojnë për dokumentimin e plotë të rastit, ndërsa pritet që në vijim të ketë më shumë detaje të lidhura me gjendjen shëndetësore të të dëmtuarit dhe rrethanat e ngjarjes. Ndërkohë, vetë i dëmtuari, pasi ka marrë ndihmën mjekësore fillimisht në repartin e kirurgjisë, është dërguar në pavion ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Vijon me intensitet të lartë zjarri në fshatin Drenie, i favorizuar nga era e fortë dhe temperaturat e larta. Flakët kanë përfshirë masivin pyjor me pisha dhe gjatë natës janë zgjeruar në thellësi të pyllit, duke avancuar në drejtim të fshatrave Gjinoqar dhe Ngracie. Vijon me intensitet zjarri në fshatin Drenie, i favorizuar nga era e fortë dhe temperaturat e larta. Flakët kanë përfshirë masivin pyjor me pisha dhe gjatë natës janë zgjeruar në thellësi të pyllit duke avancuar në drejtim të fshatrave Gjinoqar dhe Ngracie. Situata mbetet problematike për shkak të terrenit të vështirë, perimetrit të gjerë të vatrës dhe intensitetit të lartë të flakëve, çka e vështirëson ndjeshëm ndërhyrjen e forcave në terren. Aktualisht vijon puna për izolimin e zjarrit ku janë të angazhuar tre mjete zjarrfikëse, një autobot ujë, 20 efektivë të mbrojtjes kundra zjarrit, 15 forca të bashkisë dhe 30 trupa të regjimentit të këmbësorisë së jugut të repartit të Poshnjes. Ndërkohë për të frenuar përhapjen e flakëve ka nisur dhe ndërhyrja nga ajri. Forcat në terren vijojnë betejën me zjarrin, ndërsa era e fortë mbetet një prej faktorëve kryesorë që favorizon përhapjen e tij në masivin pyjor. Dhjetra banorë të fshatrave të zonës naftëmbajtëse Patos Marinzë kanë protestuar sërish paraditen e sotme përballë zyrave të kompanisë Bankers Petroleum për mospagesën e qirasë së tokës. Banorët kërkojnë respektimin e kontratës sipas ligjit, pasi sipas tyre, qiraja vjetore e tokave mbetet një ndër burimet kryesore të të ardhurave për ta. Dhjetra banorë të fshatrave të zonës naftëmbajtëse Patos Marinzë kanë protestuar sërish paraditen e sotme përballë zyrave të kompanisë Bankers Petroleum për mospagesën e qirasë së tokës. Ata pohojnë të indinjuar se rreth 800 banorë të fshatrave Marinzë, Belinë, Sheqisht, Zharrëz, Kallm, Frashër, Kuman, që prej fillim vitit 2026 nuk janë paguar për qiranë vjetore të tokës, e cila është shfrytëzuar nga kompania për rrugë, parkingje, sheshe e puse nafte, të cilat shfrytëzohen nga kompania që nga viti 2010, dhe nëse nuk do të ketë reagim, do t'i drejtohen krimit ekonomik si dhe do të përshkallëzojnë protestën në vendburim. Herën e dytë vijmë përpara zyrave të Bankersit për të marrë përgjigjen zyrtare. Përgjigje zyrtare nuk na është dhënë dhe neve tani do ta përshkallëzojmë protestën tonë në vendburim. Njëkohësisht do të bëjmë një peticion t'ia dërgojmë krimit ekonomik, sepse kompania na ka marrë tokat, na i ka zaptuar dhe nuk na ka dhënë dëmshpërblimin. Kemi bërë kontratën, po deri në prill për shembull që unë e kam pasur, jam jam i i shlyer nga prilli e këtej, unë e quaj zaptim të pronës time. Jo vetëm të familjes time, por edhe të gjithë këta këtu kanë që nga janari që u është zaptuar prona. Prandaj, do bëjmë peticion, t'ia dërgojmë krimit ekonomik, shikojmë se çfarë do bëjmë, edhe pastaj ne do vemi në vendburim. Do protesta tjetër do jetë pranë zyrave në Marinëz, të mos lejojmë punonjësit e tyre të hyjnë në, në zyrë për punë, pastaj do kalojmë në vendburim për të ndalur punën. Këtë, këtu janë banorët e fshatit Marinës, Kallm, Belinë, Zharrëz, Sheqishte, të gjitha fshatrat. Dhe ju falënderoj juve si media që vini këtu në këtë vapë për të të dhënë një kontribut në ndihmën tonë. Ne mblidhemi sot sepse. Nënkontraktori që ka ardhur këtu, na ka cënuar pronën në vlerësimin e saj. Kontratën e kemi bërë para 10 vjetësh, e kemi bërë për 4 milion dylymin. Ndërsa ndërrohen kontraktorët, bëjnë pazare me pronën tonë. Ne e kundërshtojmë këtë me forcë dhe nuk do t'i lëmë të futen në pronën tonë. Prona është e shenjtë. Dhe ata kanë thënë që pas dy javë, na lini dy javë kohë. Prandaj kemi ardhur sot ne. S'kemi marrë përgjigje, përgjigje e presim sot. Jemi dakord neve, naftës i rritet çmimi, ndërsa ne na ulet ajo oferta për të pronën tonë. Nuk jemi dakord dhe s'do jemi dakord përderisa të realizohet kontrata, sepse këta nënkontraktorët kanë qenë të tillë që bënim kontratën sot për të marrë paratë dhe do rrinim një vit për të marrë paratë tona, paratë e kalamajve. Ne do bëjmë, do protestojmë deri në fund, do t'i do të bëjmë nga nga, nga prona jonë. Jo, jo, do t'i do t'i dëbojmë nga nga toka jonë. Prona është e jona. Banorët kërkojnë njëzëri respektimin e kontratës sipas ligjit dhe kundërshtojnë pretendimet e kompanisë se çmimi historik i qirasë së tokës, në fushën naftëmbajtëse prej 400 lekësh për metër katror, tejkalon ndjeshëm vlerat aktuale të tregut. Dhe pres të firmos dhe pres, por është një ulje çmimi. Ne kemi bërë kontratën me 4 dylym, siç është, dhe unë nuk e pranoj këtë. Për këtë kam ardhur këtu, bashkë me bashkëfshatarët e mi, bashkë me stafin që janë drejtues të kësaj organizate, e cila t'i përgjigjemi. A, kompanisë sa i kemi dhënë. Aq sa kam, dy dylym, 800 dylym. E kam i marrë, më ka shlyer, çdo vit. Dhe këtë vit nuk e kam marrë. Kjo është e gjitha, dhe për këtë arsye jemi mbledhur këtu së bashku me këta shoqërinë. Neve kemi bërë një kontratë me Bankën me 4 milion Na kanë thënë ata dhe jo, jo se u kemi thënë neve. Dhe kemi vazhduar që nga 2020-a, që kemi bërë 21 që kam bërë unë, edhe deri më sot deri dje, deri vite kemi marrë lekë. Jo rregullisht andej këtej po e kemi marrë, fakt faktikisht. Tani thonë t'i bëjmë me 2 milion, dylymi. Neve nuk pranojmë me 2 milion. Të vendosur, do vem, do vem te baza atje, do, do protestojmë atje, deri në fund, derisa të, derisa të marrë paratë. Për banorët e zonës naftëmbajtëse, qiraja vjetore e tokave mbetet një ndër burimet kryesore të të ardhurave të tyre. Muzetë në qytetin e Gjirokastrës vijojnë të jenë ndër pikat më të rëndësishme për tërheqjen e turistëve vendas dhe të huaj. Përgjatë këtij viti, rreth 40.000 vizitorë kanë zgjedhur të njihen nga afër me historinë dhe trashëgiminë kulturore të qytetit, duke vizituar të katërt muzetë që funksionojnë në Gjirokastër. Muzetë në qytetin e Gjirokastrës vijojnë të jenë ndër pikat më të rëndësishme për tërheqjen e turistëve vendas dhe të huaj. Përgjatë këtij viti, rreth 40.000 vizitorë kanë zgjedhur të njihen nga afër me historinë dhe trashëgiminë kulturore të qytetit, duke vizituar katër muzetë që funksionojnë në Gjirokastër, Muzeun e Armëve, Muzeun Etnografik, Muzeun Kadare dhe Muzeun e Luftës së Ftohtë. Krahas turistëve të huaj interes për të vizituar muzetë e qytetit të gurtë shfaqin dhe turistët vendas, të cilët i shohin këto hapësira si një mundësi për të njohur më nga afër historinë dhe traditat e qytetit të gurtë. Përgjatë vizitave, turistët informohen mbi ngjarjet historike, personalitetet e rëndësishëm, mënyrën e jetesës, traditat shumëshekullore dhe zhvillimet që kanë shoqëruar qytetin ndër vite. Vizitorët e vlerësojnë si të dobishme dhe njëkohësisht argëtuese përvojën në muze, duke e bërë dhe më tërheqës qëndrimin në Gjirokastër. Veçanërisht gjatë sezonit turistik, muzetë kanë një numër të lartë vizitorësh, të cilët i përfshijnë ato në itinerarët e tyre krahas kalasë, qendrës historike dhe monumenteve të tjera të qytetit. Mirëfunksionimi i muzeumeve dhe pasuria që ato mbartin, po luajnë një rol gjithnjë e më të rëndësishëm në zhvillimin e turizmit kulturor. Rritja e numrit të vizitorëve tregon interesin në rritje për historinë dhe trashëgiminë e Gjirokastrës, duke i kthyer muzetë në qendra të rëndësishme të informimit dhe promovimit të vlerave të qytetit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.